Maki! Maki! Çıbara mençin. Oh, bu tane onun. Çıbara bu kibara mençin, sizi nana idrizin. Siyem tu adem abon, siyem tu adem abon. O Maki! Bir evet sor. Hani ikisini fırça. Çay kamu mu etten? Bu içinde saat mı tiri maki maki? Saat mı tomu tira? Hadi mı tomu sınıf firma? Sen pekin al telefonu, bana önce. Şimdi pekin al telefonu. Hadi daha pekin mi daha iyi? Sen pekin al telefonu işte bana önce, pse. Bakın da çiğ bısım firma, çay kata. Ba taş mı çıkı var mı tir? Çoğar tiri mi çay kamu? Sen mi pomştı mı cin, cam atıya ve yüklen bir daha fikrini daha fikrini. Hadi kata var, hadi çıpak. O niye? Biçe duvarın. Esper şükürden kafes ve pina kanisa. Kumuş mu? Ես մեզ եկում եմ փոլ դիշկա մետի։ Ես բդում եմ փոլ սկե, սկե դա շամ փոլ կնա փոլ։ Ոչ, ես դեմ դավ թիկրիտ մտավ, յոյ չուր։ Չավ եկա դամ մրե։ Սա սա ոչ թե մտավ սկե դա քրիո մտավ սկե։ Անի չէ, իսկ դու արամ մտա։ Քշրեմ սի։ Ես բդում կաֆե ստե պինա քանի սոք փոլ եմ սիներս։ Ես բդում ար։ Ես մոս եմ մտավ թիկրիտ սա թե։ Դա թե քրիտ դա թե չուր դես։ Չուր դրես։ Avlat, etirme hemen bizim. Şey çarşıda etirme hemen. Bir şey izleyelim. Biri düt ortası. Mezmere ulaştı. Çabuk şiirsin sizi yılın beri. Sıf. As mı spetan gülü kan rigin, as mı spetan gülü kan rigin, as kore spet. Çabuk mu yiyin? Kanma mı dan gülü? Abla bütün gülü plakını dinlen tabi işte. Bu dizdin diye Çi bu nedir hece? Çay Allah kahve içe pezde dışı. Alo da. Hayır neyse be. Kuş lüpit orta. No ne lüpit orta? Ez razı boş familya. Adi fan torta. Unu mu ne parası da vardı? Katı mı ne hayes dume var burada? O başa familya sıkı ama işte bir sene gidi. Ya ver. Onu ne kam kohta şme hum mu tür? Poç kayı katan peybe. Çüş mü sıkı ko? Çüş fa da ko çe trivyat mı muhaz? Çüş po menotu işte for pezde tonu sam ko. O niye amelgaştı ya? Niye çayı? Para pezdi de. Adolum. Ha? A morën vërshë unë e tinë ma nuk jem. Ishë më regishtin? Se e të shërua që ovo, mëse ke qitë nëjkën tjetër? Jo nuk e kom qitë nëjkën tjetër, po unë e kom pa që unë e tinë nuk përshtatemi. Edhe unë e kom pa... A di që kom pa shtu studimet? Ko shme studimet, anë që ja forit e studim, da. Qa mërën që për studim dhe? Psikologi në shta, po se kërësh nuk e tinë që ka psikologi. Ko shme psikologi, me shfar ftyri ki, shfar psikologi e ti, po shfamilën. Se studiove për atë 3 vjetë, atë që kam, si ma i më një kam? Studiove se u kam budalit se kom hukë kohën me ty. A e sa di e budalit, a e qurë? Po jo, ma nuk përdu me kam budalit, përdu me ikë pejtje. A më rëve? Ko shë më në mikë? On. Go pasha familë gosh, a gjallë në më rëhni, da mos të ikë. Po shë. Qysh më në mikë të pime e bosh familën që 3 vjetë bashkë, sa investimin të kom bon ty? Qa ka lidi më që ke bon investimin mu? Unë im kam budalit, si më ka në re, më ke mashtu, ta shë s'përdu me kam. Se cëm ka të që je budalit atër, hajtë. Po s'gëzishe me pori qurë. Jo, më nuk jena bashkë, jem kanë kanë jote, më nuk jem parë në jote, a më në bashkë, edhe pra në që të këmë praktisë, a më në bashkë. Hajtë që, pasha familje së të më ke praktisë, që besë në gjithë. Dhe besë në gjithë që mokë, së të më pa, a më në bashkë, apo me të e në këshirë. Pale që burë, pale. Shko të bje këndra që gojë. O, qurë e drejtë, o, skeletur e skeletur. Hajtë që pasha familje e shë. Këtë. Po në nëpë, këja dhe? Mirë, më në këtë. Që e ljoshë, hëndë shtole? Ta o zemë, në bufë mirë, a? Hajë mirë, sali. Hajë që qësë ta përësita? Që i s'kuq gjithë, që e bu në vëllë shpirët. Ja, be, qëtë me me këtë parë kudë, no? E lash? Kanë që e që du da? E lash, be, dajë. Që tullin e nuk ta? Pas ka pështu u zotë i këtë. Ani, më së bërë në vazë. Bon mira ke bosi. Ja bes foshka mo me pemra, dy le parkudre pa familje, foshka. O gizi, ai kan. Bes harti me palide, pa sha familje, po budallakia me kalu me na fem. Po si punat jan, veç marrin, ma kuçka s'kaj. Po pa sha, deteve, dete pa fund. Deti pa fund gjes po edhe kan thon. Ai ka thon, kit famna ti on kuçka, e mfalti non ti e famna. Marrë. Po sh familje. Pa sha non. Kuçka thon kështu? Napoleoni. Po sh familje, ha? Plotësisht njeri ka pas drejt, a ka pas përvoja e. Pa lalli ko, pasha babën. E, gjithë. Po Ljoçka. A shumë i bo nërvës Ljoçka? Pasha, familje s'ku mu hymë kitë bëta mi kryje. A dhe më stanin, i ha. Gjithë. A, veç kisha pas qef. Kisha pas qef me pas qartë që
Ma, s'kena me pas probleme me femna, a? Jo, me qfa pasha babi dhe se osari, mo, pasha babi një. Qa është osamen, a ja, me kishe... A i lom të osane se dhe mujnë me të bo falu një rënë gjaka sane, a shkoj një është e onë ta mushi gjakuzin unë ty, të boj falë masajë dhe të qoj falë muzike relaxuse, e qirin falë vene që të somi, a zemër? A po shkëllit në banesa? Po dhe ljosh. Me me ljosh? Hajtë shkëllit. Shumë se bashkën që të sove, ta o ljoshin dhe. Hajtë ljosh ka më në me lemi jëtë, nona jote, mutra jote, vlau jëtë. Dite në njave. Zemër. Ma, ma, ka fjetë dhe dojtë. Jeshtë i të një shkëllit zemër, hajtë shpirtja.